Shoferët gjatë vizitjes gjithnjë duhet të respektojnë rregullat dhe shenjat e komunikacionit. Jam kon me një shok të shku në licenë Batllavës. Rrugës merr një mesazh. I shkon femna em, më tha po dalim. Gjatë vizitjes, shoferi ka të ndaluar me ligj përdorimin e telefonit mobil. Të kthyes mes femnës që kthena ma vonë. Në sekund e kom hub drejtimin e kjerrit. Vetëm vitin e kaluar, në Kosovë, kanë vdekur 119 persona, si dhe janë lënduar 9800 persona. Jam zgjuar mas 3 muajve prej komës. Se kësha dita se këmë thy kur rizin, si kom jeti paralizun. Shoku jam fisi, kishë ndru jetë. Të dashur shofer, mos e rizikoni jetën e tjetrit dhe të ardhmen tuaj.